Vallahi, gruja më ka dekë që 15. Me më thonë dikush, apo martue, sukur më ma nonën, më ka dukë, dikush thot, pa, këto njëherë i kanë rrej gratë. E ka rrej, qaj që jo konë i budoll, i pamen. Më në buka luksi që thonë dikush, a tension, as një si kom, hiq, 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 hiq. Se, vaj, qaj, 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 qaj. A t'ja vepi ka një banone. Banone? A po lodhësh të shumë ka lënë? Po, mu lodh na veç, sa bah kur që na, i çlodhën. I çlodhën? Po. Qashtu? Ty, veç qashtu, atë na këshëm lodh na. E në sa bah kur që na, i pushushëm që kur me konë, i ri. E që sa ko merresh me qëtë punë? Me qëtë punë, unë, pesim ka folë Zoti, veç edhe kum punu edhe në Rami Sadik. Po, të kjo kur kum punu në Rami Sadik, aja firma konë ndërtimtarisë, firme madha konë. Ta na qëtën pej pune, erdh lufta qështu, edhe, e mu kallzu edhe një seri. Po. A bën? U bën, hajde. 81-shën, krejt punëtorëve të Rami Sadikut të kum pri une, ma i parin demonstrat me shkue përkrohje e studentave në konë. Po, une edhe më kanë kop studenta, një grup studenta në turë më kanë que, që shtu pej në menzë studenta të këtë thitë të teatri, dhe në dur tyne. Tani, u duke me shku më thonë dikush, milicisë, në konë atër milicia me t'armatosun, me slema, me pushtreja, me krejt, e udhën me nalëshue. Nuk gjetën asë një njeri, me një student një më shkue, thanë, shko ti, veç më sot, të thash jetën e epi, për popull se stutna. Ka patriota, ka gjin të mirë, edhe me shqiptor nuk i ka bota gjin të mirë. Edhe janë bëm mirësa, po nimojnë fukareve, po marojnë shpia, e qështu. A po më tregon tash të pak se qysh është jeta këtë në fshat, qysh kujdesesh për lopë, sa lopë i ki? A vallahi, në fshat po të kallzaj, qysh. Fshati, tash o koha, nuk o koha atëherit. Atë në kohë të moçme i mi mirë krejt me gjonë, me tokë, qështu e kena pas. Tash ka ndryshu jeta, shkollimi, botën t'ritë pe shkelin, botën pe din, kush jemi, bota po na njeh çfarë sportista jemi, çfarë gjinë shkollume, çfarë tona, me tona shkollimin, me tona të mirat. Sa lopë tha që i ki? I kom 11 edhe qështu dëm zeti moj qështu mrena. E, a i këqyr vetë a me naj kënë? Vetë i këqyri, vetë e bëj bukën, vetë jau hjeku plehen sa moj, edhe vetë shka që tash në mal. Vallahi, gruja më ka dekë që 15 vjetë. Po. Sa u mërzita? Po u mërzita bëllë se jetën me të e kum qu sa u kohën. Edhe, qashtu. E, a të ka shku menja u martua? Me më thonë dikush, apo martuesh. Valla sikur më ma sha nonën, se na shqiptarët e kena tabiat s'duna me na sha nonën, sikur më ma sha nonën, mu ka duk në atë kohë. Qashtu, s'kom desht, me ma marrë fëmija tani mos më mdesht as fëmija, as kështu, unë më dënë fëmija kështu hoshin ma bin, me hongër, me pi, të në qka, pa ja normal, jo, se familja pe, janë pe babë e nonë. Po, qashtu. Nuk bën. Qërë koha, tash qërë, grua e burrë duhet me qu mirë, me bo jetë, janë fëmija ma të meqëm, janë fëmija ma të qënush, janë fëmija ma të rahatshëm. Me konë, edhe këtë një herë, ti kështë thot, pa, këtë një herë i kanë rrej gratë. E ka rrej, qaj që jo konë i budoll, i pamen, se gruën, as të meqmit, edhe këtë një herë si kanë rrej, ajo rrenë është. Edhe tash po duket, edhe të rritë, do farë pisa janë valla, edhe pe vrasin, se janë faqezi, janë kriminela. Edhe do janë, e kanë jetën normale të mirë. E, pse s'e shku në sheher me jetu? Ha, s'më në sha? Nuk moj, i mësu që shtë me gjohë, me gjohë, me jetë. So je i lidhë me këtu, me gjohë? Mos me konë këtu, Nuk më duket jetë. Se i du gjonë. E qitë plis, pse e mon? Plisin e moj edhe pej teshave. Po. Mas shumë dhe du plisin e bardhë. Fort e du plisin, i kom disa copa plisa që aty. Me që ndrën, a I në rajt, po, herë. E kështu me gjo, po më duhet, duhet ma, ma, se, puna është asë thuj. Po, a po shkëraj të qaj lupa që atje? Po? Tregom, sa i bën kjo? Që kjo lupë? A? Sa i bën që kjo lupë? Sa vjeta qka, po pora? Po, pore, pore. Pore, apo lypët se? Kjo, do të me bo, halo, halo së shtu edhe, edhe një ditë shkon. Sa po të kushton me ble një? Kjo me, përafërsisht, po i thëmë unë, me 2500 së në merë, me 2500 euro. Po, ja që ashtu shkujnë, po. A po ki harxhime në tu? Ko harxhime, ko, po. Edhe me, jet diçka, jet edhe pej tyne se pa t'i hova s'kurkush s'i man, pa, pa me diçka. A menon me i shtu hala numrin? Ju, nuk menoj se, se vetën ma shumë s'muj me kqyrë. Boll janë që tu. Qa të më lezote se tash ju më qmune. A je pas pishmën për naj sen? Me që të vjetë që? Ju, se kur të mje, kus jam konë. Kur hiç as marr edhe që tra ilaçe hiç kur hiç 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 kur. Kur do pas? Kur nuk marr hiç as kam dert as më zinet fryma as më më në buka luksi që thonë dikush as tension as as një s'i kam hiç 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 hiç. E pse kaq i fort ça po han ça po pen? Po vallahi mas shumë ti po krejt o kon po e kom pas nonën zojën qitë ke laknur qitë ke kungullur Qitë ke drejtë e flija përpjetë, fasol ka zi, kumpira, me që të tomël kënë kum pas boll, me dhenë, shkësha se kum mojtë edhe dhenë, këtë njëherë për pora. Mas lufte i kum shit, dhe 100 copa i kum mojtë, ma shumë ju, edhe lopë edhe dhenë, shkësha, shkësha me, me dhenë, tozin e majsha në rrëp, në gjysë ditës i mjelsha dhetë, pisha tomël. E duhan s'pena? Ja, duhonin e kam të lësa. Duhonin, duhonin e kam të lësa. Se e zgata shumë, se vinë me matura prej Prishtinës. Një, një tre ishin konë, dy ishin konë, se... Ua, që, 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 që. Qysh më pevron? A po honë me zveti këta? Qja pëshoj një arë? Se po më kësan. Këto lopë të lazdru me i paske pa. Vallo, he po. Vallo, he A i ke lazdru veta, që as dhjene. Vet, janë qështu. Po. Po honë me zveti. Po, të shto janë. Vac, faleminderit shumë për kohën. Mu po qefe. A, a t'ja vepi ka një banone? Banone? Po. Pse bash banone? Po, veç për qef. Ha të lëp ti banone. Ha. Ha. Po. Hajt, pa unë ka një banone edhe. Po. Shkum. Ha, një dhe se. Edhe, po se do të më lëshue. Me pas faleminderit shumë. E, mu po qefe. A një faleminderit se... Që është togën se mes, ka shumë me vete. Po, jo, po, se vi kur që është toga, se, po, a, po ma bëni halal, që po, falë. Po, jo, mu ka po qefi shumë, faleminderit për teja. Ha, faleminderit edhe për juve.